si do të zgjidhnin sot qytetarët shqiptar nëse do t'i drejtoheshin kutive të votimit? IPR Marketing, një nga shoqëritë lider në Itali, e specializuar në kërkimet, studimet dhe analizat e opinionit publik dhe tregut prej më shumë se 26 vjetësh, me përvojë të suksesshme ndërkombëtare rikthehet në Shqipëri me sondazhin e parë për këtë vit mbi situatën në vend në bashkëpunim me Radio Televizionin Ora. Në kulmin e një situate të paprecedent në politikën shqiptare, me dorëzimin e mandateve në kuvend nga opozita, por që të bëhet për javësh jashtë në protesta, me qëndrimin e palëkundur të majorancës për të vijuar me zgjedhjet lokale të dekretuara për 30 qershor, Radio Televizioni Ora me president Yllin Droqi në bashkëpunim me IPR Marketing në administrimin e Antonio Notos, vijojnë traditën e konsoliduar 12 vjeçare të prezantimit të sondazheve që masin opinionin publik para dhe përgjatë fushatave zgjedhore, për të kulmuar me zgjedhjet dhe exit pollet. Përvoja akumuluar në vite me rezultatet të sakta fal punës profesionale të një prej kompanive më prestigjioze në fushën e matjes opinionit publik dhe korrektesës së profesionalizmit të Radio Televizionit Ora ka krijuar një klim të fort besimi ndaj sondazheve që synojnë të informojnë shqiptarët. Larg çdo ndikimi partiak apo politik, në shërbim vetëm të interesit publik. Antonio Noto, administratori i shoqërisë Meseli në Rom, Napoli e Pocuoli, do të jetë prezant në prezantimin e rezultateve të para të një serie sondazhesh përgjatë javëve në vijim, të vetme të besueshme, profesionale të sakta, që kanë shoqëruar zgjedhjet e shqiptarëve në dekadën e fundit, prirjen e tyre të votës drejt forcave politike apo udhëheqësve të veçantë, duke krijuar traditën më të mirë përballë skepticizmit mbi vërtetësinë e rezultateve. Për të vërtetuar suksesin e kësaj tradite, dëshmojnë sondazhet e zgjedhjeve të përgjithshme të vitit 2009, 2013 dhe 2017, si dhe ato lokale të vitit 2015, së bashku me exit pollet përkatëse. Të mërkurën e 3 prillit, në orën 22:30 live në studion e programit Tempora të Sonila Meçës dhe nën komentin e administratorit të IPR Marketing Antonio Noto, analistëve dhe opinionistëve të njohur Artur Zhei dhe Dritan Hila, shqiptarët do të njihen me rezultatet e sondazhit të parë për këtë vit në nivel kombëtar mbi çështjet kryesore të aktualitetit. Çfarë mendojnë shqiptarët mbi situatën aktuale politike, sociale dhe ekonomike? Në ç'drejtim po shkon Shqipëria? Cilat janë problemet më emergjente me cilat ballafaqohen shqiptarët? Si konsiderohet puna e liderëve kryesorë në vend? Cili punon më shumë në interes të shqiptarëve? Nëse zgjedhjet, të përgjithshme apo lokale, do të zhvilloheshin nesër, cila forcë politike do t'i fitonte ato? A janë gati shqiptarët të shkojnë në zgjedhjet parakoshme? A duhet të mbahen zgjedhjet lokale në 30 qershor pa opozitën? Radio Televizioni Ora dhe IPR Marketing, të mërkurën e 3 prillit, në orën 22:30, live, edhe në YouTube, Facebook, si dhe në 96.7 MHz në Radio Ora, do t'ju tregojnë Shqipërinë sipas shqiptarëve, për t'i shërbyer me objektivitet, pa anshmëri dhe profesionalizëm, vetëm interesit publik.